Popullin, shloshin mo me. Në këtë mesazh, në këtë gjuhë trupit, Halil, se ti e njeh Lumirin moti ko. Humbs fatal. Të duk Absolutisht, humbs fatal. Ky e din, ky e din që domethonë shumica anej. Ky e din sakt. Prandaj po don me akuzu partinë e vet para popullit Kosovës, qytetarëve të Republikës, me anë që unë e keshtu i dhonë me anë të institucione, me Vjosën, po e këta më pengun dhe Kosova po shkon zgjedhje. Që kjo është sipas me. Shala, si të duk ty Abdixhiku? Mirë pe lun lojën ky. S'është mirë kjo. Po nuk është mirë se Jo, po një ky me mirë atu për munu VV-në. me mbrojt Kosovën, pe dëmton Kosovën. Ky në fakt është Zoti Shala. Kena me shku zgjedhje në parti, që ka mu majt Jo në veç gjatë jo veç muaj. partinë zgjedhje, se ti ke me Ky shku mirë në pe lun Kosovë lojën zgjedhje. për lëvizjen Vetëvendosje. Po Si të duk ty, Abdixhiku? Jo, po jena po shkojnë krejt në konton e VV. Krejt VV. Mirë pe lun lojën për VV-n. Për VV nuk ka lun lojë ky këtu. Shumë mirë po lun. Po jo më raj pe lun lojën. Fjalimi i mas tij, miri. Ai u humbs fatal, ai s'ka ku gjon duhet mo. Po të shohim kuvendi çfarë po thot. Unë po de. Ka thot ndryshe kuvendi. Si të duk ty, Abdixhiku? Mu mu dok fantastik, jo veç për jo veç Po, për një normalisht sen, i që po doke do me dhonë fantastik. venit Se institucion. VV Po normal që duhet me të duhet fantastik, se po punon po ju.